Drejtoria e Burgjeve ka reaguar zyrtarisht për ekstradimin nga Shqipëria drejt Rusisë të Igor Kokunov. Ekstradimi i shtetasit rus Igor Kokunov nga Shqipëria në Rusi u realizua sipas procedurave ligjore dhe vendimeve gjyqësore të miratuara nga autoritetet shqiptare, theksohet në njoftim. Ekstradimi i shtetasit rus Igor Kokunov u krye më datë 30 tetor 2024 në orën 16:45 sipas proces verbalit të nënshkruar në Komisariatin e Policisë Kufitare Rinas, ku ai u dorëzua autoriteteve ruse. Më datë 31 tetor 2024, Ministria e Drejtësisë u njoh zyrtarisht me vendimin e gjykatës kushtetuese, ndërsa me email, gjykata njoftoi Ministrinë e Drejtësisë në orën 17:53 të datës 30 tetor, jashtë orarit zyrtar, sipas drejtorisë së burgjeve.